Topi parë është i Prishtinës më gjata në kërcim Sara Mekbaj. Përçuku, jep asistimin e parë, Dekaj kryen punën. Me 21 pikë dhe 19 kërcime, realizon në përmjet Kukër. Mekbaj, a një mundësi tjetër për Martin. Të dytë nuk e falë. Deporton Arbnore Përçuku, realizon edhe njërë tjetër. Për Përçuku, provon nga gjusën distanca, është e sakë. Shohem tani Gjonej, e sakt. Gjonej, pravon, ajo është e sakt edhe njërë tjetër. Këtë mbrapa Martin, e ka mundësin e mirë Martin. Falim derit për apësiren. Dhe zhvillohet në pej dhe pa dyshim dhe tjetë në kanalit Art Sport dhe Kët Sport e jasë zakonsh me Martin ta. Kukër, realizon. Simit e këmari gonë, rushiti për tre gjuan për tre shëllën. Pigatin, Agnes Ramani provan për tre. Pati shumë brojtje, për nuk i interesoj Ramanit. Provan gjuajtjen, është e sakt. 5-10 met, e cila u mundua ta mposhte me zhuar si Emran, për Emran poshte tani nga Martin. Rahmani, për tre gjuan Agnesa Ramani edhe një treshe e Prishtinës. Ramani, bi kokën e Ulpiana, Emrës realizon Agnesa Ramani edhe një treshe nga Ana. Verenca me styre dhe bashkimit, realizon Kukër. Gjuajtjen nga Ramani, edhe një treshe. Veç vetë, Ramani kundër tyre, shatri gjuan për tre është e sakë. Sa e pasak, Madri merë kërcimin e sulm, Kukër. E shënan, merë Koshva ull me shumë fatë këtu Kukër. Si me brenda, fenomenal për Shatrin. Fenomenal për era Shatrinit. Dekaj në anën tjetër, finalizon në ndimën e ta. Shatri, tentom për tre pasi ju dha mundësia dhe qëllon për tre. Mekbaj, tentom për tre, Sara Mekbaj. Sa bugur dhe sa pasër cimë në mbrojtje, mund të njësë aksionin e ri, topi humbur, hile, rëmbeng. Mundua Martin të afrikësën të nuk ja del mbrojtje mire kapitenës Emra, edhe asistimi fenomenal nga Ulpiana Emra, e gjënë e kryen punën.